بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Të gjitha falëndërimet të takojnë Allahut madhëruar, ai është i vetmi i denjë dhe meritor për qenë i lavdëruar dhe i adhuruar. Përshëndetje dhe bekimet janë për të dërguarin dhe të zgjedhurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Allahun e falenderojmë që na e mundsoi edhe sonte të takohemi në këtë termin të rregullt me një temë të re në kuadër të serisë refleksione kuranore. Gjithsesi, çdo temë që e trajtojmë në këtë seri motivohemi me ndonjë ajet ose me ndonjë pjesë të ajeteve kuranore, dhe sonte motiv e kemi një pjesë të ajetit 165 të surës Ali Imran, ku në këtë ajet Allahu i Madhruar thot: "Kul huwa min indi anfusikum", thuaj, kjo është prej vet juve. Është një përgjigje që Allah i Madhruar e jep për disa pyetje të cilët gjenerata e pare muslimanve i kanë bo, i kanë parashtru. I kanë parashtru vetës, në base edhe kanë mendu me zo, nuk ka rëndësi, po Allahu i di të gjitha. Dhe shumë dilemave të tyne, shumë habive të tyne, për arsye se pyetjet e tyne janë kanë ndodhë në një zhvillim interesant në disa rrethana shumë të veçanta, në rrethana të krizës së skajshme, që shumë kush ka mendu që s'ka pas islami krizë më të madhe se ajo ditë, dhe Allahu i Madhruar ju ka kthyer një përgjigje: "Kul huwa min indi anfusikum", thuaj, kjo është prej vet juve. Andaj, kur motivohemi prej këtij ajeti, prej ajeteve të këtilla, nuk kemi se si mos me e kuptu se me gjithate prej që tyne udhëzimeve ne duhet frymëzohemi një gjo, e ajo është nëse diçka në ndodhë ose çka do që në ndodhë, një pyetje duhet mi abo vetës, e ajo është sa jemi ne fajtor, ose sa jemi ne përgjegjës. Që kjo është tema jonë sonte. Ajeti që e përmenda, edhe po fillojmë prej aty. Thash është ajeti 165 i surës Ali Imran, në një tansi të gjatë tematike, do të thënë jo të shkurt, por në kuadër të një tansie të përbame prej 80 ajeteve. 80 ajete në surën Ali Imran, që i bjen ma shumë se një e treta e surës. Allahu flet për një ngjarje, për një zhvillim, për rrethanat, për pasojat, shkaqet, e jep edhe këtë përgjigjen. Këto ajete flasin për betejën e Uhudit, betejë e cila ka ndodhur në vitin e 3 të Hijretit, që në renditjen kronologjike, historike të ndodhjes, të ngjarjes, është betejë e cila vije pas betejës së Bedrit. Në vitin e 2 u bë betejë e Bedrit. Edhe aty Islami e arriti një fitore të madhe. Muslimanët triumfuan, ani pse në numër edhe në përgatitje ishin shumë më të dobët se sa kundërshtarët e tyre. Dhe aty sikur e kuptuan se kur je në rrugë të Zotit, kur je besimtar çysh duhet, pastaj përgatitja, numri, pajisjet, armatimi, nuk janë faktor vendimtar. Edhe kjo është absolutisht e sakt. Për arsye se një ushtri shumë e vogël, me trefishin e kundërshtarve, një ushtri dobët e përgatitur, me një ushtri të armatosur mirë, me gjithatë ngadhnyen edhe fituan, duke i shkaktuar mikut për Bedrin po flas, 70 të vramë, edhe 70 robër të zonë, që i bjen 140 ushtarë, dhe më thonë të eliminu.
Pastaj, kur vjen betejë e Uhudit në vitin tjetër, të fillu me u përgadit për betejën që realisht ajo tash ishte si ekspedit që e nërmarën Kurejshitët, si kundër përgjigje, si revansh, si hakmarje, kundër muslimanëve, fillun para përgaditjet, planifikimet, e kështu me radhë, edhe qyshën start fillun me u paracit disa gjona që nuk ishen shumë të kandshme. Ala pa fillu lufta, ajtë debati ku po i presëm, ku po i presim armisht me u përbalë me ta, dikush ta po i presim mrena në Medine, dikush ta po dalim në periferi, dikush ku e din, ndoshta ka pas edhe të atil, dhe sigurisht ka pas për i munafikve, që ka na udesht edhe kjo pun tash, që ka na udesht me hinë luft, bëllë mirë, rahat jena konë, e qështot. Edhe pasi ndodhi debati, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një farë mënyre vendosi që përballja me armikun me qenë në periferitë Medinës si rjedhoj e jo presionit, se sahabët si kanë bo presion, po si rjedhoj e një mendimit shumicës. Edhe rrugës të shku tani, një tretë e ushtrisë ju nda. Ishin pyetje do munafik, që gjithmon ata i kanë shkaktu problemet më të mëdhaja. Edhe ata, munafikët në rrumë vlazen, vinë shprejhje në kohë të krizave. Në mirëqenje, lëshojnë raj. Munafikat janë konformista. Munafikat janë njerës që ti kur je mirë, ata thojnë, a, me qëto do të me konë. Kur je mas nëzore, mas likështi, ata qatëherë e qesin kryt e vërtet, edhe e kalzojnë ftyrën e vërtet. E kjo ndodhë dhe në betejën e Uhudit. Respektivisht, para se mi fillu betejën e Uhudit, po nuk ishte kjo, po mënoj kjo ndamje, se nga njerë, dikush mos me konë nga teje është ma mirë. Ma mirë, hesh mos me logaritë, e din ku je, se sa ndoshta me konë me ty, në një krizë halamat madhe, e qatëherë të abonë damin halamat madhe. Edhe, ndodhe që ka ndodhin, Uhud besoj tonë e keni parasysh që shka rjedhë, fillim ishte një loj fitorje e muslimanve, e cila shpejt u këthy në humbje dhe në disfat, përshkak se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju thatë do njerëzve, ju rrinit qëto. Edhe muslimanit një përgjistu, që kesh detyra juj, e manit që të shtegjë. Edhe nëse na fitojmë, edhe nëse na humbim. Nëse na mysin tonëve, që atëherë të jo këqyrni për veti që ka përbani. Për deri sa e shini se ka dikush kush po luftan, ju që të pritë më se lëshani. Me gjithë atë, ata kër e panë se beteja për zhvillojnë në favor të pejgamberit a.s. e lëshuna atë pritë, pastaj ndodhe ajo që ndodhe, kër e shetët e shfrytëzun atë shtegë edhe e shëndrun fitoren e sigur të muslimanëve, në disfat të dhimpshme. Tash edhe në këtë rast, edhe në këtë betejë, u vranë 70 musliman. Po aqë sa ishin vranë mushrik vjetë në Bedër, me dalimin që në Bedër ishin zonë robë edhe 70 mushrik, që ishte dy fishi i numre. U lëndu edhe u plagos pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, u prahaflajmi jo e kena vrajo, se kena vrajo, ne këne ju kryu një farë krize, edhe nëjse deshti Zotë me kaqë, dhe më thonë, ky ishte epilogu, nuk pat pasoja matranda. Mirë po, sahabët u quditën edhe falen, mendun, undjen keqë, nështë ta dikosh edhe u pëndu fellë, pëse se ngumë pejgamberin a.s. Po me gjitha te ishte një situatën të cilën s'kishte qëshme me eqba. Dhe pikrisht përshka këtë zhvillimeve interesante, Allah i madhruar i shpalli gjitha të ajete për këtë nxarje. E në mes tjerash, Allah i madhruar thëtë në ajeti 165 të surës Ale Imran, që nuk është fillimi i tematikës, po për neve që kjo është pjesa interesante, thëtë e olemme esabet kum musibetun, kadë esabetum mithlejha, kultum enna hadha, kul huemina indi enfosikum. Thuj e, thëtë e juve, kur ju goditi një fatkeqësi, që ju para prakisht i apatët shkaktu armikut dy fishin e saj. Dhe thonë ju, një me i humët 70 luftarë, po ata vitin e kalumin patën humë 140, në mes të vrame dhe të zonë në rabë. Kur ju ndodhe si vjetë kjo, dhe më thonë gjysma e damit që ju ja shkaktu dë vitin e kalumin armikut, ajta që ja shkaktu juve, kultum enna hadha, ju thatë,
me zo ose pa zo, ka kjo, qka na gjet, qka u bo me neve kështo? Allahu qka thot, Allahu e jep përgjigjen, kul huwa min indi enfusikum, thot ta dini se kjo pri juve është, kërkush si ja u boni. Këtë përgjigje që i jep Allahu fuqi plot, do të me pas parasysh na, jo veç në kësin gjarje të mlaja, qëfar e u konë beteja e Uhudit, po një qëfar do dështimi, letë jetë edhe i vogël, një marrë janë thu, dheri sa jemi duke ecë, ose një fjalë që e themi, e s'na e vë veshin kërkosh, thujmë diçka në shpe, s'na ngon kërkosh, dalim me dhe zkerin, s'na dhe zkeri, qështu, qëfar do lojt dështimi, qëfar do lojt nivellit qoftë, dhe më thonë, sigurisht në shkon me një me thonë, qka ka bëhat, qka u bo kështu, Allahu para prakisht në e ka dhonë përgjigjen, kul huemi në indi, e më fusikom, që kjo është të ndodhë për i vetë juve. Edhe kjo, pa dyshim që i jep njëriut motiv e nga cëmon, me mendu edhe me u këthy mrapa, ku kom gabu. Se s'ko mundësi nëse respektohet një procedurë e caktume, edhe kitë gjonat jenë regull, s'ko mundësi mos me funksionu. Atër këthej është edhe një erë edhe e këshyrë, prit zerës, e deri aty ku kem ri, qka ka që nuk po funksionan. Dhe më thonë, kjetë shtin, na jetë 1.25, e ka bo Allah i madhrua një renditje shumë interesante në udhëzime, në këto ajete. Na jetë 1.25, dhe më thonë, shtin me u këthy mrapa, me këshyrë ku kom gabu. Pastajnë ajetin 1.66, vazhdanë Allahu me thonë, o ma asabekum, jo me lte kalë gjemaani, fe bi idhnillah. Thotë, ajo që ju goditi juve, kër u takuan, kër u përleshen, u përbalën të dy palët, fe bi idhnillah. Mos me ndoni se ka ndodhë rastësisht, ka ndodhë me lejën e Allahot. Dhe më thonë, si rezultat, është edhe sprovë. Ashtë pasoje asaj që ka keni bo, po ashtë edhe sprovë. Ka njëherë në e bojmë pytjen neve njerëzit, po menoj nga mungesa të kuptumit ligjit sprovës. Ashtë unë e smoj me pretendu që ligjin e Allahot, ligjin e sprovës e kom kuptu edhe dime e zbërthy derin detaje. Po ashtë mirë me menu edhe me hullumturët asaj pune, edhe ka njëherë nga pysin njerëzit, Allah hile me më kalëzu një gjotë që po mdovë mu, a e kom dënim prej Zotit, apo e kom spro. Besoj edhe juve, shumicës për juve, ju ka shku menja njëherë me e bo këtë pytje. A e keni basë, e keni basë tjetër muhabet, po menja të shkon, unë po e kuptoj një gjotë që ka ndodhë me caktimin e Allahot, pa e kom spro, a e kom dënim. Qka e përjashton mundësin që me konë të dyja? Kur Allahu po ju thot sahabeve, shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kul huwa min indi anfusikum, pastaj po ju thot fe bi idhnillah. Kjo është për shkak të asaj çka keni bë. Pastaj po ju thot prap kjo ndodhi me lejen e Allahut, po vazhdon tash analiza. Çit janë shesh e fshehtësive, e sekreteve të gjithë këtij zhvillimi fe bi idhnillah waliya'lam almu'minin. Kjo ka ndodhur me lejen e Allahut. Dhe Allahu po dhënë me i qitë në shesh besimtartë. Ani pëse shpreja kuranore dhe thështë, lija aleme me i ditë Allahu besimtartë. Po Allahu, kure kemi parasysh se dhja e Allahu t'ju ka paraprije dhe nxarjeve, dhe thënë Allahu e din, e ka ditë kush ka me konë besimtartë, edhe e ka ditë kush ishte besimtartë atë botë, edhe kush është tani, atëherë ma e për afert për me e kuptu na, Volia alemel mu'minin me i qitë në shesh besimtar, me u dëshmu kush është besimtar. Dhe ndodhi kretë kjo që njerëzit që i kanë thonë veti besimtar edhe i kanë zhe dhe rrugën e Allahot fuqiplot, mos me u shgënyu edhe me thonë, ma kena menu që të njetën si të thonë vetit besimtar, të njetën veç kena me fitu, këtu paska edhe humbje, paska kur zhëpik saj pune. Qëkja është volia alemel mu'minin, me i qitë në shesh, kush janë besimtarë? Ky është ajeti 166, vazhdimi ajetit 167 është Ulja'le me ledhine na feku. Edhe me dalën shesh tash, edhe një kategori tjetër e njerëzve, me dalën shesh, ata të cilët ishin hipokrit.
ata të cilët banën hipokrizi. E kush ishin ata? Ata edhe paraprakisht ishin të kthill, tash Allahu i përshkruan interesant se kur u nesën me dalin në Uhud, ju than, hajdeni shkojmë me luftu, do të thonë se ishte situatë në të cilën jepet kushtrimi, në të cilën bëhet obligim me dalë me mbrojt venin. Ju me shku në luft, dikun kus është puna jote, po në luft për me mbrojt pragun tanë, atëherë do të me luftu. Uli alem e ledhine nafiku, wa kile lehum ta'ale u katilu, fi se bili lahi u idfeu. E atyne ju tha, që atyne që ishin hipokrit, ju tha, hajdeni luftani, mbroni, kalu, leu na'lemu qitale, let të ba'nakum, than, vëllë na ishë marrë me luftu, po ju sini të dalë me luftu. Ska me pas luft. Ishë marrë, po ska luft. Pretekstet edhe arsvetimet e paqëndrushme që njerëzit i gjejnë për mos me marrë pjesë në ato projekte edhe në ato punë që janë për të mirën e përgjithshme. Dhe më thonë, me bo me ingu njerëzit të folë në përgjithsi, kjo konë gjithë historisë, është edhe sot kështo. Cilin të njësh të folë, thu që kjo, mashallah, s'pas ka me to, për një mendë fjallë t'i ka të mira. Ta shë smunën tonë me e pas mirë, edhe ata që luftojnë për me mbrojt venin, edhe ata që s'luftojnë, pa arsyje. Edhe ata që jepin kontribut, edhe ata që s'jepin, edhe ata që ndërtojnë, edhe ata që rënojnë, nuk janë të njëjtë. Me po me ingu të folë, tonë flasin mirë, atëherë qysh me i dalu? Dalonë në përmjet punëve. Puna është aje që i dalanë. Edhe munafikat, hipokritët në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe ata kanë pas fjalë të mira. Si në kohën kundërshtar të hapt, bile jo hipokrit, po ata edhe mushrikt, që në kohën kundërshtar të hapt, edhe ata mja ungu fjalë, kanë ditë me thonë azat, që është që e vërteta, na po lypëm kështu edhe kështu. Me një fjalë, terminologjinë, e kam pas edhe ata me hak, me të vërtet, me adhurim, me rrugë drejt, me drejtësi, me kështu me radhë. Do thonë, gjithmoni kanë folë punë të mira, mirë po dallimi kanë ndodhë ku? Kanë ndodhë në vepra. Për atë arsye edhe thëtë dikosh prej djetarëve, në kohë të turbulirave, turbulirat nuk do të më paramendu gjithqysh veç si trazira, si lufta, si munges, sigurie, si diçka. Po ka njëherë turbuli është edhe mjegla. Jo mjegla, jo... Po mjegla ka njëherë njëri nalët edhe menon thumore, qa ka bëhat, kush e ka mirë? Pra syje se gjithkush e shanë gjithë kanë. Ose shumë kush e shanë shumë kanë. Edhe dikush prej djetarëve thotë në situatat këtila, kur prej fjalëve s'mun është me e marrë veshë se kush e ka mirë, e kush se ka mirë, thotë këqyri jau njerëzve punë. A nëse edhe prej punëve, do këtë që jo vëlla s'pëmuj me e marrë veshë, prapë, thotë këqyri kush jabon masë nga ti praktikës së pejgamberit a.s. thotë që aty gjenu edhe ti. Dhe për një me ma kalaj nuk ka. Sot edhe kër i ndizhon gjanat edhe mrena muslimanve, e një ndikon të folë, aje madhënon Allahun, e madhënon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e madhënon besimin, e madhënon sunnetin, e kështu me radhë, thu ti, masha Allah, te barek Allah, kjo veç, ko ka këndasht me jetu në atë kohën e burave të mirë, në kohën e sahabeve, kur t'ja këshu është pund, hinë gjami me mrolla, del me mrolla, kërkon se përshëndet, kërkon se kërkuj si jep selam, thret në bojkotimin e muslimanve, thret në bojkotimin e thirzve, të gjallarve, njerëzve të mirë, pret dhe i të falen, a i masani kur dalin gjemati me himu fale, kështu me radhe, kur të këshur shtani të veprat, e shetë që ka dalë se me fol Coca-Cola. Teoria është e lehtë, po praktika është aje cila e dëshman kush e ka mirë, e kush nuk e ka mirë. Për qëfar arsye? Për arsye se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam njëherë pa dashje omrol, në relacion me dikan. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk e ka pas jetën mjaltë. Nuk i ka shku jeta si në të lynë, pejgamberit alajhi wasallam. Ka pas probleme, ashta ma shumë se të tanë. Po kur kërkuj si ju kam rol, njëherë padashe ju kam rol, Abdullah ibn Umi Mektumit, kur arda i verbë ti, musliman të konë, me pyjtë diska e kyves të dashtë, mi thonë, o, pritë se mërëna me ty, po pritë se qëta në ashta bonë musliman. Qatëherë om rol, qatëherë i ka ardhë qërtimi prej qjelit. I kanë ardhë ajetet që nësë sot i ledzojmë.
si njeri, jam shumë i bindur që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u ngushtoi shumë. Para mendo tash me u lexuar ato ajete të çortimit, mirë po, s'ka, nuk duhet me njerëzit me u sjell keq. E le mo që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka komunikuar me mushrik, e ka komunikuar me munafik, e le mo me musliman. Po du me thonë, kur janë turbullirat, atëherë praktika është aja e cila i dan gjonat, u li alem e ledhine na feku, që Allah i madhruar tash po të regon se një dështim, e një ta gjo, e një ta pun, e një ta fatkeqësi, se Allah po i qunë fatkeqësi me gjithate, e një ta fatkeqësi, mundet me konë në dëshkim për ato që ka bo, që ishte për sahabet, po mundet me konë edhe sprov për me i qitë në shesht, tash hajde të këshyrum kësho besimtari i mirë, edhe kusho munafik. Kur thom hajde të këshyrum, e kam për qëllim hajde të këshyrum na, se Allahu i ka ditë ne, po pe i drejtësis së ti, ashtë të plot, ashtë përsosën, nuk don me i gjyku njerëzit, edhe nuk don as me i shpërbly, as me i ndëshku njerëzit në bas dijes vetë, për pa e qitë në shesh ata, ate që e kanë në zemra, edhe ate që e ndinë edhe e veprojnë. Për atë arsye, Allahu i madhruar e ka kriju dunjan. Allahu e ka ditë, do më thonë se, para se mu kriju njerëzit, kush ka me qenë besimtar e kush s'ka me qenë, kush ka me adhuru Allahun e kush ka me refuzu. E ka ditë, po pse pra Allahu nuk i kriju njerëzit edhe me i qu, ferikon fil gjenne o ferikon fil sair, një grup me i qu në gjennet, një grup në gjennet, se e ka ditë që shkan me kanë. Jo, këta njerëz do të me jetu, do të me dëshmu, do të me e pa vetë, se cili, se ku po e meritan me e pa zvenin. Që është drejtësia e Allahut fuqiplot, edhe që kënë mes tjera është ligji i sprovës, cilin na pjesërisht e kuptojmë, apo s'prish punë me thonë, na kapak e kuptojmë e shumë gjona, nuk i kuptojmë, po me gjithat e mbetet me i besu që ashtu qysh na ka mësu Allahu i madhruar. Njohësit e mirë të Kur'anit, kër i analizojnë këto ajetet surës Ali Imran, pikrisht ajetet që flasin për këtë tim, thojnë, Allahu u ka premtu besimtarve ndihme dhe përkrahje. Pra të arsye e thashën e kërë përmenda në fillim betejen e Bedrit, thashë si fitu në musliman në Bedr, menun që si ti esh musliman gjithë do të me fitu, pas taj ndodhi beteja e Uhudit, urtësia e Allahut fuqiplot, që me e kuptu njerëzit se po, muslimanit duhet me fitu, mirë po ka njëherë mundet edhe me u lëndu. Edhe lëndimi është fitore. Ata që jenë vra në Bedr, 70 mushrik, ata që kanë vdekë pa besim, ata shkojnë gjehenem. Ata që jenë vranë në Uhud, 70 musliman, ku shkojnë ata? Ata shkojnë në gjennet, në një farë mënyre, vrasja, ramja dëshmor, thjesht ua përshpejton njerëzve, ose ua shkurton, ma mirë me thonë, se me përshpejtu realisht as lufta, as kërkush, se bjenë vdekjen ma herët se që është e caktume me ndodhë, po ua shkurton në rrugën për në gjennet. Që do në thotë se dhaj që vritet në rrugën e Allahut, ai s'ka hup, nuk është disfat ajo. Edhe lëndimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ishte disfat. Ani pse ishte e dhimbshme, por me gjithë atë, menduan musliman se jo gjithçysh do të veç me fitu, a Allahu i madhruar tash na tregon se njeri për me fitu do të më plotësu dy kushte, jo për me fitu, për me meritu ndihmën e Allahut. Do të me i plëcu dy kushte. Kushti i parë është me konë besimtar, ato pedim tash. E shumë njerëz e kuptun që to, mirë po e shpërfillën atë dytën. Menun se me konë besimtar, detyrimisht do të me konë maj forti. E realisht nuk është mjaftush me kjo. Se edhe sot, muslimantë shpesher kam përshtypjen se menojnë qa ka botë kështu me neve, kërkush së përna danë, ose kush përqohet përna qepanë, përna shkelmanë, përna bënë zullumë, është realitet cilin edhe na po e përjetojnë. Kush qohet në shanë, kush qohet bënë kështu përna shto, a na po i thojmë veti musliman. Edhe po shpresojmë që Allahu neve në danë, atër ku është problemi? Problemi është e kushti i dytë. E kushti i dytë është aji që s'tlenë ty me thonë, unë jam musliman, unë do të me konë mirë. Jo, unë jam musliman, unë do të me bo punën për me konë mirë. Në thonë, e lypë kushtin e dytë që është angazhimi. Për mos me ndodhë, kull huemi në India e më fosikon, mos me ndodhë që pasojat edhe problemet edhe fatkeqësit janë rjedhoj e asaj që keni vepru ose që keni meritu. Pra,
këto dy kushte nëse nuk plotësohen, atëherë nuk mundesh me prit rezultat. S'paku jo rezultat pozitiv, mundesh me prit pasoja, por rezultati jo. Nëse mungon angazhimi, atëherë përkatësia e besimit. Do thonë, me punu s'punon, po musliman është. Nuk lodhët për me ecë për para, po thotë, unë e musliman jam, Allah unë e du, pejgamberin e du, namazin e fali, keq kërkujnë as i baj. Ama për të qësaj nuk lëviz, atëherë, nëse është njëri unë këtë gjendje, ndo një mundët mos mu avancu, por humbja e ti me gjithat e prapë nuk shkon poshtë për arsye se a i mundët me shku në gjenet. Për shembol, pezon, vritët dikush mizoresht. Realisht njerëzit jenë të obligum me u përgadit edhe me u mbrojt. Po ja që s'jan përgadit, s'jan mbrojt edhe janë bëhen viktima. A i realisht në dunjo kanë humë, mirë për në akheret të Allahu, sigurisht që do të shpërblehen, por fakturat e mos angazhimit me gjithate janë të shtrejta. Fakturat e mos angazhimit. Do më thonë, ti si besimtar, Allahu nuk t'hup, mirë po kur jenë puna me pagu ato pse ke nejt, e pse s'ke lëviz, e pse s'ke mësu, e pse s'ke avancu, nuk po flasë vesh për luft, vesh për konflikt. Qëfar do të arritun? Edhe ekonomin pëse se ke zhvillu, edhe sigurin pëse se ke ru, edhe plët e plët gjona tjera, dhe më thonë që s'kem nevojnë ashtë me i përmend, se na marrin kohë. Në gjdo gjo, nëse si angazhu në rujtën e ambientit, të gjuhë për lëgë gjithkon, më stuj tani pëse po përhapen epidemi. Nëse si angazhu në edukimin e fëmijëve, më stuj pëse po përhapet në zgjueshmëria ndaj prindërve. Nëse si angazhu në kursimin e ujit, mos t'u i pëse metën pa uj, qështo? Dhe më thonë, fakturat për mos angazhim, do t'me u pagu. Për këtë arsye, Allah i madhruar, pra, në përmjet këti ajeti, na jep një përgjigje shumë të qartë. Kur anore, kulhuemi në indi enfosikum, thuj, sartë ju ndodhë diçka, edhe thani, ka në ardhë kjo, thuj, kjo është prej asaj që e keni bo vetë, ose e keni lypë vetë. Ma dje, nuk është kjo ajet i vetëmi që fletën në këtë temë, por ka ajetet shumëta. Përmend prapë në surën Ali Imran, në atë kontekstin e aty në 8 ajetet që thashë, Allah i madhruar thotë, hatta idha fëshiltum, vë të nazatum fil emri vë asajtum min badi ma erakum ma të hibbun. Thotë, ju dështut, për çka dështut, për çka këse u përqatë ndërmjet vete. Në thëmë, dështimi erdhe, për shkak se ju fillut me ndërmjet veti, jo, nuk do të kështu, jo do të kështu, jo anej, jo kënej, dhe më thonë, muhabet e koti për i cilave nuk ka dobi. Për qarja, të ndërëm vlazën, të u bazun këtë ajet, sidomos në kotë krizave, është shumë e rezikshme. Ka njerë është maj mirë një pajtim, edhe nëse mendimi nuk është maj mire, s'po flasëm për mendim të gabum edhe mendim të qëllum, po janë 2-3 alternativa, ku njëni mendim është maj mire. Po këto dy tjerat nuk jenë keq, po si janë sigura i mirë. Atëherë, ma mirë o mu pajtu njo, ma pak të mirë, se sa me u përqa, për arsye se përqarja pastaj e bjen edhe dështimin. Në tjetër ajet, Allah i madhruar, thëtë oma, asabe kum mi musibetin, febi ma kesebet e idikum. Gjdo fatkesi që ju gjanë, edhe që ju godet juve, thëtë të dini se është përshkak se ju e keni meritu, përshkak të asaj që a keni vepru. Dhe që e ka këtu edhe një nënvizim të vogël, Allah o thotë, o jafu anë këthirë, edhe dine se Allah o shumë se në falë. Dhe o thonë, nuk ju qënë musibet edhe fatkesi për krejt ato që ka e meritoni, veç ju qënë ka njëherë. Pse ju qënë ka njëherë? Ju qënë përmi ju këfilë, ju qënë përmi ju pastru, ju qënë përmi ju ngritë dëregjet, po edhe nëse theme, një fatkesi është sprovë që Zotë i podoj ka mena ndëshku. A është ma mirë me të ndëshku në dunja në akheret. Dhe thë njeri ma mirë është me i latë që të sene këtu, prapë djetarë thonë se aji cili sprovohet si rrjedhojë ndëshkimit, e që na nuk e dim, po qenë nëse ndodhë, atëheraj para Allah del i pastër. Pra të arsye këtë sprova dheri një ferë që të ngullet në kom, të shlyhen gjunahet. Kjo është matematik e thjesht edhe shumë logike. Në tjetër ajet, Allah i madhruar thotë dhalike bi enna Allahe lem jeku mu gajiran ni'meten en'amaha ala qaumin hatta ju gajiru ma bi enfusihim. Kjo ajet në surën Enfal. Thotë, kjo është përshkak se Allahu asë një populli, asë një komuniteti nuk ja undryshon gjendjen e mirëqenjes.
Pra ja u ka dhon një begati, nuk ja u merat begati, ja u ka dhon rahatin, nuk ja u largon rahatin, hatta ju gajiru ma bi enfosin, për deri sa atat mos fillojnë me ndryshu vetë. Qysh me ndryshu? Ose I keq përdorin begatit e Allahut, ose janë mos mirë njas, ose fillojnë me shfridzu senet në gjunahe, ose fillojnë me bozullom, ose qështu, qka do qoftë, këta kanë ndryshu, e atëherë Allahu I madhruar e merë atë begati, qofta e siguri, qofta e pasoni, qofta e rahati, qfar dhe loj manifestimi I mirëqenjes, që njerëzit nuk din me e shfridzu atë për mirë. Pastaj ajeti I surës Ra'd, besoj që ton e keni një edhe e dini, inna Allahe la ju gajiru ma bi kaumin, hatta ju gajiru ma bi enfusihem, Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli, për deri sa, ata të mos e ndryshojnë vetë gjendjen e vetë. E njeri nuk mundet vetë me ndryshu gjendjen e vetë, po, ma bi enfusihem, diçka në vetën e vetë mundet me ndryshu. Kur e she Allahu, kur e she e kam për qëllim, kur na e dëshmojmë, se Allahu I she dhe I din tonat, po kur na e dëshmojmë se o zëtë na podojmë me ndryshu, I po hajtë ndryshoni ju qka muni, une ja ndryshoj atë e qësë muni. Shumë kolaj është kjo punë. Allahu ne I kalon neve do përgjithësi të kufizume, qofshin ato dhe për punë të mëdha. Punë shumë të mëdhaja, që nasë munëm me I kry, po me gjithë atë e një përgjithësi të kufizume e ki. Bënë ti atë e që mundesh, Allahu me fuqin e vetë absolute e plëtson atë e që ti nuk mundesh me e bo edhe me e arrit. Ka, pa dyshim, në rrugën e suksesit të njeriu, të besimtari, ka pengesa, pengesat mrendshme, ka pengesat jashtme. Pengesat jashtme janë shumë të natyrshme e kanë përcjell njeriu prej se ekziston. Prej se ekzistojnë njerëzit, janë konflikt nërmi e veti. Ademi a.s. u konë vetë, unë s'ka pas me konë me konë konflikt, po të djemë të ti me nërën konflikt, nërmi e veti. Edhe I konflikti nuk është gjithmoni arsyshëm, apo Nuk është përthuj se kur njëherë I arsyshëm. Në konflikt, gjithmonë, dikush e ka keqë. Dhe më thonë, dikush është agresor, edhe te muslimant kje ndodhë, është ligjë. Gjithmonë ki armet, gjithmonë ki njerës që zdojnë, gjithmonë ki njerës që të bojnë kurtha, mirë po, ti e ki obligim me umbrojt, me I marë masat, edhe një kosisht me e lutë Zotin që me të mbrojt prej shërit të armeqve, qëfar e do të qofshin ata armeq, edhe qëfar do të qoft a I shërë që ata dojnë me tabo. Por, ekziston edhe një lloj pengesave për cilat vetë, se cili njeri është përgjesë, ato janë ato pengesat e mbrendshme. Allah I madhruar thotë në Kur'an, vojnë thasë birua të të ku, laje dhurrukum, kejdu hum shejëa. Nëse ju jeni të qëndrueshëm në rrugën e Allahot, edhe jeni të devatëshëm, kur thot e armiqve, kur gjusë ju bajë. Dhe thonë, gjithmon ka me pas njerë që menojnë keqë për juve, por nëse ju jeni që shduhet, atër të adini se ata së mundër me ju dëmtu. Në tjetër ajet, Allahu e plëtson tash këtë, e plëtson e kanë fjallën për me e kuptu na, e bënë matë qartë, o le të kunu kelledhine në sullahe fe ansahum e mfosehum. Por, ju nuk duhet të haroni Allahun, mos u bëni sigur atat cilët e harun Allahun, e Allahu pastaj I bëri që ata të harojnë vetën e vetë. Atëherë, munëm me thonë, që ashtu që fillu në fillim, sa jemi na fajtor për senet që na ndodhin, tash munës me thonë cila është përgjithsia jonë, qka duhet na me bo? Nuk mundëm dhe ashta këtë problemet tona me izgjidh, është e vërtet, nuk mundëm sidomos ato të cilat kanë arë si rrëdhoj e zhvillimeve me dekada e me shekuj. Nuk mundësh. Mirë po, a mundësh ti me e po një lëvizje e cila me gjithate ka me uquit edhe ka me u logaritë që është lëvizje pozitive? Sigurisht po. Duhet I kemi parasysh disa gjana. E para, ajo që kemi përgjithsi për te edhe mundemi me e bo se Zoti I madhruar në e kalon neve këtë punë, në e kalon kompetencët, është që njeri u me umarë me brendin e vetë, me zemrën e vetë. Zemrën, mas pari do të me u kujdes për te. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin që të gjithë e keni ndëgju, thotë vini re, në trupin e njeri u të është një copë mishi, e cila kur përmirsohet, përmirsohet I tërë trupi, dhe e cila kur prishet I tërë trupi, thot ajo copë mishi, është zemra. Njeri ju pra e përmirëson zemra. Zemra bëhet komandanti, lideri I të gjitha gjymëtyrëve trupit. Njeri kër e ka zemrën e mirë, edhe gjuha e ti ka me folë mirë. E kër fletë gjuha mirë, shumë probleme nuk kanë me ndohë.
Njeri kur e ka zemrën e mirë, dhe dora e ti ka me punu mirë. Nuk mundet me thonë e kam zemrën e mirë, aji cili dorën e ka të keqe. Kur e ka dikur zemrën e mirë, kom nuk e qojnë në vendet këqia, që qështu përmirësohet individi. E tash, kur përmirësohet një individ, i cili eventualisht mundet me koni zoti shtëpisë, aji ka me ndikum me u përmirësohet dhe gruja e ti dhe e vlatët e ti, përmirësohet një familje. Pastaj përmirësohet një vllazni llak i tij që bota një familje më e gjon. Pastaj një lagje, pastaj kështu çështu shkon përmirësimi i njerëzimit, edhe pse e dim edhe e pranojmë se nuk arrihet i thoni. Mirë po, sa më shumë përmirësohen njerëzit, aq më pak aq më shumë paksohet e keqja. Andaj zemrës do të kushtu kujdes shumë të madh. E kjo zemrë e çon njerin në rrugë të drejtë. E rruga e drejtë po kthejnë edhe njerë të e që thash më herët, rruga e drejtë është letë me u kuptu, se se ka bo Allah të komplikume. Letë është edhe me u sëqaru me fjallë, ndërsa për me u apliku edhe për me u ndjek, do në përkushtim. Së po du me thonë është vështirë, do në përkushtim edhe seriozitet. Nga njëherë, dikush thotë, unë jam njeri i mirë, e kam zemrën e mirë, kërkuj të keqën si a du, kërkuj keqë si baj. Ma shumë e sakt kjo, ka plot njerëz, që për një mend, kur thot e kam zemrën e mirë, në qëtë aspekt e ka zemrën e mirë. Thot kërkuj si boj keq, një mes si bon keq. Ashtë njëri korekt, nuk ban zhullom, nuk keq përdor, nuk kështu meral. Mirë po e kalon një aspekt shumë të rëndësishëm, të mirësi se ajo është ti halkot si bon keq, po vetit nuk jetu i bo mirë. E qështë do të mi bo vetit mirë, të i respektu dhe gjanat cilat Allah i madhruar i ka kërku. Me falë namaze. Do thonë, nuk do të me thonë, e kam zemrën e mirë, e s'kam nevoj mu falë. Për kundra zi, në pas zemrën e mirë, do të me u falë. Në pas zemrën e mirë, ose për me pas zemrën e mirë, do shme u falë, do shme koni të gjushëm, ndaj Allahot fuqi plotë. Madje jo vetëm kaq, po ka njëherë njeri nuk është, ka njëherë jo për në shumë raste, nuk është situatë thjeshtë rrish me zxedhë, mirë edhe keqë, se këto e bon gjithkoshtë, më thonë, këllaj është me ditë, qka është bardhë edhe qka është zi. Mirë po prej dytë mirave me zxedhë matë mirën, e ka njëherë besa edhe prej dytë këshijave me zxedhë matë letën, e që kjo është një situatë në cilën njeri ju ndodhet shpesh i jo rralë, e që besimtari posaçërisht do të me konë i përgaditun në këtë aspekt. Zemrës do të me inajt gati, me e mirë mbajt edhe prej atyne gjonave cilat e rezikojnë mirëqenjen e saj edhe shëndetin e saj. Hasedi, dhe dhënë të njeri, ndoshta defekti ma i natyrshëm, vënënja menën që ka po thamë, ndoshta defekti ma i natyrshëm të njeri është hasedi. E shet dikon veshën mirë, të këshyrë vetën, ta, si jam veshë, kur qysh, diqysh të linda e lakmija, ti shakon edhe në veshën si kur kjo. Kjo, që kjo lakmi nuk ka kur gjatë keqe. Ti kisha pas edhe në si filoni, kur gjatë keqe s'ka. Mirë po, me bo mës me e menagju që to, ti shakon edhe në si kur kjo, ajo mundet pastaj me u shëndru në diçka të kundër që është, kjo tash ti shkon si kur onë ose dhe ma keqë. Pse kjo me jetës për para? Që kjo është ajo hasedi i rezikshëm. Pastaj, një defekt tjetër që gjithashtu natyrshëm mundet me depërtu të njere, është kur njeri ju fillon me e pëlqy vetë vetën, me u vetë pëlqy, me i bo gjonat për sy e faqe, me ju dogë vetëja se unë e tash pëse përboj punë të mira, do dhënë këtu e në defektet e njerëzve të mirë, si do mas. A i keqi, ati kur si jenë vetëja në hoj. A i që bon keq, ka një pjesë të madhët njerëzve, e dinë, thëtë, valla e keq jem të bo, po s'pomoj me ndryshu. A reziku të njerëzit e mirë është se bon mirë, po fillon tash me ngritë vetën ma tepër se sa duhet përshka të asaj mirësie. E që kjo e dëmton zemrën e besimtarit pa dyshim, ashtu sikur se e dëmton edhe lidhja fuqishëm me dunjan ose dhonja mas dunjas. Njerëzit mashtrohen të nga mas dunjas. Nuk po du me thonë që zdot me hecë për para, që zdot me poezom, zdot besimtari me koni pasun, jo me mujtë me koni pasun është ma mirë. Për arsye se fukaraja bjen shadet e falet e agjeran, po zëqat s'ka me qka me dhonë, në haqës mundet me shku, a zëngjini mundet edhe dy kushtet islamet me plëcu ma shumë, dhe në kjo është ma mirë. Mirë po, nga njerë njeriu e të pranë mas dunjas e haran Allahun fuqiplot. Lidhët me kriesa, me ato qka Allahu ka kriju e haran kriusin. A jetën e vetë nuk e ka në dorë, habitët të nga mas dinarit,
a realisht bëha ki sonte ose nesën sa baje ka dekën, i grumbullon gjithato të mira, asë një ose merë me vete, përveç përgjithsinë e tyne. Do thonë milionat që njeri i grumbullon, kur themi kur gjo smerë prej tyne, përgjithsinë e merë veç, barën, a të mirat kur gjo, milionat i jesin tjetër kujt, ati kime shku atje me u auditu, me dhonë logari, kuj more edhe kuj le. Do thonë kjo është jashtëzakonisht interesante. Pastaj, kur ta kalujem zemrën, me njerë du të me kalu njeri në anën e jashtëme, që janë për shembol praktikat ose gabimet që njeri i banë në jetën e vetë në përgjithsi, në mënyrën e të besumit, hajte, pe te i kalujem kuptimin e ka në regull, i badetin e ka dhe diku në regull, hajtë tash edhe të kalujem edhe nivellet tjera, në pasimin e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në marrjen e sunetit, marrjen e udhëzimit profetik, si formulë për me e rregullu jetën e vetë. Madje, mos me i marrë gjanat si, hajtë se këtë e në gjanat dytësore, po, ka gjanat dytësore në fe, ka gjanat edhe tretësore, përsa ta egzistojnë farzët, egzistojnë sunetet, egzistojnë farzët që janë rukën e të islamit, egzistojnë farzët që nuk janë rukën e të islamit, po farzë ashtë. Do më thonë, islami i ka regullu këto punë shumë mirë, po me gjithate edhe që ato gjonat dytësore, tretësore, ti që i thu veti musliman, kur do me fillu me i trajtu, që ashtu dytësore që është janë, edhe tretësore, edhe në cilën do të deregje që ti qeqë, mirë po bash-bash me eliminu fare për jetës, pa dyshim që vjenë në kundërshtim me ato që ka thonë Allah i madhruar në Kur'an, le kad kana le kom fi Rasulillahi usvetun hasene, ju në të dërguarin e Allahut keni modelin më të mirë. E të ashti si besimtar, në atë moment që ke thonë, La ilahe illallah, Muhammedur Rasulullah, ti e ke pranu që qëtë model dush me ndjek edhe me e pasu. Atëherë që të vetën pëshoj edhe këshërë thuj sa, jam të e pasu unë e këtë model në jetën time. Për ndryshe, mundët njeri nga njerë me u habit, të regonë dikosh prej djetarëve, thotë ka orë njeri, edhe ka hy në gjami, a i hoxha të spjegu hadith, sahihun e Bukhariu të ka more ka qelë, edhe për ju kalëzën hadithë njerëzve, gjematit. Ky hadith është kështu, që kjo është kuptime, që dojnë mësimet, që dojnë dispozitat, edhe mas ju krytë dërësi, a ju afru, a edin kësi, ka pas, ju që jeni shumë tri në ashtasimanin menë, po shumë e vjetër edin, para 3-40 vjetëve, edhe shumari e ka kundrështu hoxën në amën shkencës, a shumari mas pakti ka marë erë në shkencë. Po vesh shkenca me thonë, dhe bek është diska kundër fejës. Edhe kjo që ashtu në e farin një ranti, edhe ka fillu me i thonë, o hoqë, a hala ju me sahihun e Bukhariu ta, hala me haditha, thotë pëse që ka të keqe. Po thotë njerëzit jenë shku në hanë. Thotë njerëzit thotë jenë shku në hanë, kam fluturu, për punë të veta, thotë na të konë tokë, hishë pa fluturu, thotë po mundohë me u lidhë me kryusin. Po thotë, a petë ma mirë na me sahihun e Bukhariu, thotë se ti, as jenë shku në hanë, asë me sahihën e Bukhariot, që kjo ma e keqja. Të do thonë, asë s'ke fluturu, asë po ecë për tokë. Të do thonë, të dy aspektet i dekon për zgjalli. Kullu huemi në indi e në fësiko. Vetë e keni po, vetë e keni lypë, vetë e keni gjithë. Kur, të do thonë, zemrën kër e lomë mazdore, modelin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk e more, e shpërfilim familja, nuk i edukojmë fëmit, nuk i respektojmë prend, nuk silemi mirë me farefisin, nuk i investojmë në kojshilak, nuk i krymë obligimet ndaj rrethet, ndaj shoqëris, ndaj venit, ndaj ambientit, ndaj, këtë gjonat ma pozitive që egzistojnë në dunjo, besimtarisht, ma i thiruni me i praktiku. Adim kur flasin sot, jo ekologjia, jo ambientalistat, jo anej, jo kënej, na muslimant të muhabete i kena, dhe më thonë, të kryme, do të duhe edhe në praktikë me i pas të kryme. Edhe i kemi, dorën zemër, ma i pasër se muslimane, edhe në trupin e ti, edhe në teshat e ti, edhe në fjallorin e ti, edhe në gjamin e ti, edhe në shpin e ti, edhe në tepihun e ti, edhe në qarapat e ti, nuk ka. Ska, është realitet. Po, tash ajo është shëndru në diska tjetër që njerëzit, fatkesisht, mundohen në thonë me i dhënë kahje tjetër. Nëse dënë mësë me dështu, nëse dënë me i evitu këto meritat tua për dështim, nëse dënë me i evitu, rigat edhe një gjaje që është shumë më rëndësi, ju me e falë namazin,
Se me e falë namazin s'diskutohet. Me i falë 5 kohët namaz, muslimani s'duhet me e diskutu. Po me e falë namazin në gjemat. Kjo është shumë e rëndësine, se dënë mësë me dështu rigati namazit në gjemat. Rigati Kur'anit, ledzimit Kur'anit. Nëse si kemë su Allah shkroni atë mësaj, i ledzon në original fjalët e Zotit. I badet ashtë. Por rigati edhe ledzimit përkëthimit, edhe njohjen me kuptimin e Kur'anit. Se kjo është shumë e rëndësishme. Edhe bëni veti program ditor. Një musliman i cili s'ka program ditor për shoqërimin me Kur'anin, ai musliman nuk i ka punë mirë me Kur'anin. Sa të donë le të thëtë, unë e du Zotin, këto e në fjallët e Zotit, e kështu me radhë, ti nuk jetë u marë me fjallët e Allahot fuqi plotë. Pastaj, një hap ose një shteg i dështimit të tanë mund me qenë edhe ngecja jote në kërkimin e diturisë. Parëmendojnë të me rumë vlazën, i ka 18 vjetë, pe 2001-tës, unë e majtë dërës të mërkurave. Me po me i mledhë, me po me i mledhë këtë të mërkuret, munë me thonja 80% i kom shfrytëzu. Ka qëllu në herë Ramazan, ka qëllu në herë njëre Insan Halli. Dhe më thonë, për 18 vjetë, 80% të 50 javëve, jenë dykun 40 javë, herë 18, kështë din me po e sapë shpejtë. Ska rëndësi, me po me i mledhë sa ligjeratat jenë majtë. Tani jo veç une, po edhe tjetëri hoxhe, tjetëri, do më thonë se cili për juve ka mujtë haqiskin, që ka me kry? Doktoratur. Edhe sinqeresht. Pse se po flasëm gjuhë të kuptushme, po flasëm gjona të kapshme, po flasëm gjona, s'po flasëm fantastikë shkencore. E tash, një njeri i cili e dinë se kretë që to mundësi janë, edhe nuk i shfrytëzon për me marë pjesë, hajtë që e ngojë në YouTube kur të qesjen, hajtë që e ngojë kështu, unë menoj se qaj njeri, me gjitha te, e kalon një shteg qelë, nesër për dështim, se i vynë një informacion cilin sonte kam ujtë me ndizhu në gjami, e nesër kur është në zarë si kujtohet, asë ka telefonin me thirë dikon, asë ka qyshe gjonë për zizjen, e bo aki për sa ta, Zotin Arujt mundet me shku pashtë. Kur thonë mundet me shku pashtë, mi afton me të prish abdesi, mos me dita të presh as të presh, me të prish namazi, e mos me dita të presh as të presh, se zdo më thonë që njeri bënë kushtet i qëfar dështimi. Që kjo është në pikat shkurta, ajo që pata me thonë lidhur me sa jemi ne fajtor. Allah është përbleft për momentin, nëse keni pyetje, urdhani. Si duket s'keni, atëherë, subhanëk Allahum, juhamdik, ashhadu an la ilaha illa ente, estaghfiruka wa atubu ilaik.